Klientët e mikrokredive do të shlyen kostet e kredive. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gen Seko sqaroi mënyrën se si po procedohet me rastet e mashtrimit me kompanitë me mikrokredit. Kemi bllokuar llogaritë tyre vetëm për mos tërheqje, vetëm për daljen bashkëpunimeve para dalimeve të pasimit paras, pra vetëm për derdhje, për të pranuar kthime, por jo tërheqje. Mëtej Seko shtoi se do të komunikohet me Ministrinë e Drejtësisë për të përcaktuar një likuidator për secilën kompani. Për të vazhduar me procesin likuidimit dhe administrimit tyre kompanive, natyrisht do të komunikoj me Ministrinë e Drejtësisë në bazë kërkesave ligjore për të caktuar një likuidator për secilën kompani dhe pastaj do të zbërthehet, do të përpunohet një plan masash në vijushmëri për trajtimin e problematikave me likuidatorin gjithmonë në mbikëqyrjen e Bankës së Shqipërisë. Thirrje po ashtu i është bërë edhe kadastrës për të mos vijuar me veprime të tjetërsimit të pronave në favor të këtyre kompanive. Kemi çuar një njoftim kadastrës që mos të kryen tjetërsime pronash për të informuar që të jenë për ta ditur këtë revokim licence. Në këtë kushte, Seko bëri me dije se pranë Bankës së Shqipërisë është hapur zyra për qytetarët të cilët kanë ankesa. E rëndësishme është që nuk do të ketë më approach që nga momenti ka ky moment për klientët. Klientët i është dhënë një adresë e-maili dhe një numër kontakti, kemi edhe një zyrë në Bankën e Shqipërisë, po jemi edhe vetë atje, pra që çdo klient mund të ankohet ose të kërkojë kërkesa për sqarim, ne po verifikojmë të gjithë database-in e informacionit që ka kompania nga serverat e tyre për të parë gjithë numrin e klientëve. Heqja për dy subjektet financiare jo banka u bë nga Banka e Shqipërisë në datën 23 maj nga ku përkatësisht Shoqërisë Final SHPK dhe Shoqëritë Mikrokredit Albania SHPK. Ndërkohë, Prokuroria e Tiranës ka arrestuar edhe 9 persona në lidhje me skemën e mashtrimit të kreditdhënies nga këto subjekte.